Kantare është çudi e madhe, shumë. E një e kanë kalu dhe sprovë në fundit dhe ndalojnë gjithë, po të jenë shumë. Ndalojnë se Xhenneti, dhe e zërmotrat ndëruara ju begatofti madhi Zotë, është vendi pastër shumë. Xhenneti është kulluar. Xhenneti së mund të i shkollaj. Xhenneti ka disa kritere shumë të fuqishme. Dhe në kantare, ndalojnë besimtarët dhe besimtarët japin halalin e fundit njëri tjetrit. Që mu pastru përfundimisht. Pra i kanë kalu gjitha këto, ndalojnë kantare. Që është që ka thonë pejgamberi a.s. I thamë, po për shfarë i dërgumi Zotit? Tha, halali i fundit që i japin njerëzit e mirë njëri tjetrit, që ty e tashmë në Xhennet pas një loj pishmë liku. Dhe njerëzit që janë njofta, njerëzit që i kanë hynë hak njëri tjetrit, e takojnë për shafohet, ja bëjnë halal njëri tjetrit, e falin njëri tjetrin, me gëzim shumë të madhë, se tashme pak kam betë për ty në Xhennet, edhe në basi japin halal njëri tjetrit, i hapi madhi Zotë dyert e Xhennetit. Duke të shku pejgamberi i parë a.s. duke të trokit, dhe engjëlli që është që hapë dyert e Xhennetit, thotë menen, tha enë Muhammed, tha Muhammedi jam, tha aji që i shdërgu shpalja, aji që i është zbret Kurani, tha po, tha bike u mirë, tha për ty jam urdhëru të ta hapë dyert e Xhennetit. Dhe hapën dyert e Xhennetit që janë shumë e shumë të mdhaja. Pa fund dhe largësia midis njërës dhe tjetërës, po pejgamberi ka thonë, do vi një ditë që ajo do mbushet dhe njerëzit do të shtyren nga pak ai shumë jam për ty aty. Elhamdulillah, me miliarda do ju në Xhennet. Dhe i pari ju në pejgamberi a.s., pastaj Ibrahimi a.s., pastaj Musaj a.s., pastaj Isa a.s., pastaj Nuh a.s., 15 e pejgamberve, dhe pastaj ka thonë do të hynë si pas vlerave, gratave dhe veprave të mira, grupi parë thotë në gjanë si hëna e plotë për nga buburia dhe drita, dhe këshu me rrasë si mas veprimeve që i kanë bo, inshalla i madhi Zotë në bonë nga banorët e Xhennetit. Amin, ja Rabbel Alamin, kjo ishte vlezër motra të ndëruara, inshalla i madhi Zotë në i dëgjon këto fjallë, në i kultivon mendje dhe në zemër të bojmi nga musimanë dhe musimanët e devotshme.